Për shembull, ai nuk jep shpjegim për preordhën e insekte. Ai po jep shpjegim për preordhën e njerëzit, që e ka prej majmunit. Po insektet s'ka dhon asnjë shpjegim. Insektet çysh kanë lind? Ti po thu që prej meje ka prej majmunit ka njeriu. Po insektet ka kanë ardhur kallëzon ti mu. Pastaj sepse ato përfaqësojnë 80% të gjallësave në tokë. 80%. Mua, teoria jote, që pi majmunit. Pastaj thot, dhe përse nuk është zbatuar mbi to ligji evolucionit? Hajde. Pse te majmuni ligji evolucionit është prej majmunit të njeriu, e pse prej insektit nuk u bo një insekt maj maf? Prej majmunit u bo njeriu. E pi insektit vogël qka u bo, ka metë që ashtot. Dhe më dhënë, evolucionit qenë ka e posashme veç për majmunin, apo? Tjetër, siç nuk jep shpjegim as për zogjet. A kanë evoluar shpendët të cilët fluturojnë? Cila është origjina atyre? Shpend, ka kanë evolu? Pikojt kanë dalë shpend? Ska shpjegim. Mim. Tjetër, dhe gjërat të tjera që lidhen me gjallëzat të cilët kjo teori ka lënë harris. E çfarë vlere ka një teori që nuk i shpjegon 90% të gjallëzave? 90% gjallëzave nuk pedin ka kanë ardhë? U ka veç të njeri, po që shatu jo baza, të njeri është. Se njeri unë bërë e budal, largoj e pifesu, edhe krypuna, ma se për insekte, që insekte, ato s'ka kur zho. Kjo teori pretendon se eksistenca e smundjeve të përbashkëta mes njeri u dhe kafshëve të regon, se ka në gjajshmëri mes tyre. Dhe me kë smundjet e njeri u edhe të kafshëve në këtë rast majmunit, ka në gjajshmëri. Atëhere, këtu i bje që njeriu e ka preordhën prej majmunit. Mirë, po thot autori librit. Ngjajshmëria më e madhe e organizmit të njeriu është në organizmin e miut. A di çfarë thot autori? Pse stajpi miut ka ndalë njeriu? Po thajpi majmunit? Se miu i te i kalon ngjajshmërin me njeriu, se sa njeriu me majmunin për çështjet e smundjeve. Për ata si eksperiment, doktorët, shkenstarët, eksperimental, çka bëjnë? Ku i bëjnë eksperimentet? Te kush i bëjnë? Te miu. Pse i bëjnë te miu? Sepse kanë gjajshmëri të organizmit, të smundjeve. Nëse e vërteton që po ndikon një ilaç apo diçka tek miu, atëherë ja japin njeriu. Pse stoje ti o Darwin që njeriu e ka preordhën pe miu? Për a di pse pithemi? Sepse ai po thot, teoria e tij po thot se ka ngjashmëri mes njeriu dhe majmunit në smundje. Po ngjashmëria më e madhe është tek miu. Çu bën njeriu prej miu? Ato organe që janë të brendshme, që nuk i ekspozohen, apo nuk ekspozohen, dhe më thonë goditjeve të jashtme, ato humbin. Mirë. Prandaj thojnë, qërëtash, qafa e zhirafës është bërë gjatë sepse ajo ka pas nevojë, thot, të hante nga pemët. Pyetja që i bëhet atyre është, përse nuk është zgjatur qafa e dhisë? Pse nuk është zgjatur qafa e dhisë? Kur dihet se asaj i pëlqejnë shumë të ajë gjethet e pemëve.